Halili. Pase të bëj pitan të bëj një përshëndetje. Po më shpirt. Se ti e nga fshati jo në, në prez. Sa mirë, përshëndesim të gjithë prezianët kujtdo që janë. Unë kam mami nga preza. Edhe gjej rastin të përshëndes të gjithë edhe ty veçanërisht. Ama në orë të sëmbël që je, po ty, po ty burit ta ka vje zemër me like, apo me komplimente të këngë? Po pra si është historia njohjes? Ta dini ju, Ivi është edhe më ëmbël se unë. Po zjedh të ketë një balancë të mirë në aspektin karakterial të ti. Jemi njohur në shkollë, ka qënë një histori të cilën e kam shtyrë, si të them, nuk kam dashur që ta motivoj, por kur gjërat janë të shkruara në jetë, ndodhin edhe sa do ti të mundohesh të mos i hapësh dritare, është jeta ajo që të hap derën për të hyrë. Ju të studionit për? Për juridik. Të dy? Pa. Kush e bën ligje në shtëpi? Tashi, e balancuar. Po kuptoj që mamat e bëjnë.